është hera parë që takuan zyrtarisht. Prandaj kryetari Prishtinës Isa Mustafa dhe komandanti këforit Ölker Hulbier kanë shumë tema për të biseduar mes vete, ndërto pashmangshëm është ajo për sigurinë. Biseduam për zhvillimet e mundshme në Kosovë, për randin dhe ligjin. Siguria sipas Isa Mustafës mund të jetë në nivel nëse Serbia siç ta ai largon nga veriu strukturat ilegale. Ne tash do të kemi edhe gjatë këtij dialogu të bëjmë me Serbinë që është mund të ndërhyjë në vend. Edhe që të tërheq forcat e veta nga veriu i Kosovës, është qëllimi themelor dhe masa e parë që mendoj se duhet ndërmirret në këto në këtë dialog që po bëhet në Serbi. Kjo gjë, si që tha kryetari i LDK-s, duhet i bëhet me dije Beogradit gjatë negociatave që tashmë ka nisur në Bruxelles. Dialogu që li po zhvillohet tani është në dobi të zgjidhjes problemeve që cilat i kemi ne dhe të përparimit marrëdhënieve me Serbinë dhe marrëdhënieve me fqit, sigurisht duke i përmbajtur kornizave cilat jenë përcaktuara me rezolutin e kuvendit të Republikës Kosovës. Pro këti dialogu u shpreh edhe komandanti i KFOR-it. Dialogu është mënyra më e mirë për zgjidhjen e problemeve. Dialogu i filluar të vazhdoj edhe në të ardhmen. Ndryshe, të dy të shprehen të gatshëm për bashkëpunim mes vete në fushat që lidhen me veprimtarinë e tyre.